organizime private. Publiku e shumë kurios të di, domethënë që ju keni qëndruar shumë kohë në krah të tyre dhe pa diskutim që ka gjëra që me siguri nuk do të tregohen kur, do ketë pakte që nuk do t'i marri vesh kur publiku, pra pas skena të cilat do kalojnë edhe në heshtje, mbase shumë mund të përfliten. Por ka një gjë që juve ju bërit largoheni nga Lulzim Basha dhe nga Berisha i së pari, një herë distancimi e thjesht ishte non grata? A dhe t'i marri me radhë. Së pari, unë nuk jam larguar nga individet, për ta bërë qartë. Ndoshta ju mund të përdorni linguazhin nga X dhe Y. Unë jam larguar nga grupimi, po themi që dikur, drejtohej nga Sali Berisha. Po ju them që, po themi distancimi imi, me Partinë Demokratike, kur drejtohej në atë kohë nga Sali Berisha, ka ndodhur këtu e 12 vite më parë, 2012, atë kohë unë isha deputet, Sali Berisha ishte kryetar partisë, ishte edhe kryeministër, mbase ju nuk e kujtoni, po pasur ato mosfaqimet e mia me linjën politike dhe me aktet politike dhe me aktet politike. I kishin bënin spari me mbështetjen e shtresës së të përndjekurve diktatura apo me promovimin deri në pozicionet më të larta gjykatës kushtetuese me njerëz të cilët vinin nga e shkuara e sistemit komunist, drejtësis po e quaj hetues, apo prokuror të ati vëndin. Okay. Dhe në atë kohë kam bërë, sigurisht, a ishte kryeministër, unë isha deputet, me dëshirën ti me zgjedhja ime që të largohesha, nuk isha më deputet. Sigurisht, nuk e mohoj faktin që mbas rënies në opozit, absolutisht e ndjeja që do duhet të jepja për ata njerëz në fakt, për aq sa mundesha, edhe kontributin për ringritjen e Partisë Demokratike, për këtë arsye me ardhjen e Lulzim Bashës në krye, në 2015-ën, siç më mbani mend, kandidova në bashkinë, në zgjedhjet lokale të bashkisë Fier, u arrit një rezultat, jo falmeje, fal atyre njerëzve të 2015-ës, u dhash kontributin tim duke qenë përfaqësues apo kandidat, besoja që deri para ca kohësh, besoja që ndoshta ende Partia Demokratike do duhet të shëndrohej në atë forcën politike që të mund të mblidhte të gjithë konsentin popullor kundër pushtetit të Ramës. Deri në 11/26, në fakt, jo, 11 qershor. Me çështjen e Vulës. Po, kam pasur edhe me Zotin Basha, po themi, ose pa kënaqësit, po mos... Kush ishte pika që derdhi gotën, se ju duruat, pra ju duruat një betejë shumë të ashpër, duruat sulmet që erdhën nga Zoti Berisha, nga qindë deputet kolegë tuaj. Ta them këtë, nuk e kam bërë për askënd, e kisha edhe për detyrim, ta them di pse, se mase s'ka them dikush. Nuk doja të isha unë një nga aktorët që të sodiste varmihjen e Partisë Demokratike të binde në dorën e Sali Berishës, me thënë drejtën. Të bëja pra që kisha në dorë, jepja kontributin tim që kjo parti të mund të shëndrohej tashmë, si që thash, në magnetin që të joshte masivitetin e shqiptarve kundër sistemit të Edi Ramës. Për një arsye, që tashmë është e qartë për një vendim gjykate, ndodhi ajo që ndodhi.